Deri më tash kam vizituar ferma të ndryshme me personazhe të ndryshme ku më kanë treguar për mënyrën e jetesës së tyre dhe kujdesin ndaj kafshëve që i kanë. E unë sot ndodhem në fermën e familjes Muja, ku kjo fermë përmban gjithsej 1200 dele dhe 1100 qingja. Por si shkon procesi krejt në këtë fermë, e kuptojmë në vazhdimsi. Pra tash do shkojmë të takojmë pronarin e kësaj ferme që është umprit atje, edhe do shohim në vazhdimsi se çka kam më treguaj për këtë fermë. Së Driberata e lodh, përshëndetje. Faleminderit shumë që keni pranu. Edhe nëse keni ardhur ju. Faleminderit shumë. Spari duam të tregu se domethën këtu e përgatit ushqimin për delet. Po tash na jemi ti aty tagjinë po me këtu fosfo. Plejave, fillojmë si pikë e pasaj të fillojmë me tagjit, mena. Ishin e juve tash procedura si kanë shkuar këtu. Po. Kemi më qitë domethën prej shtallës, të rish kanë mangur tagjinë. Kemi shkuar kusht, jam çengjat. Ju shem çengjat, domon delet e on tagjinë dalin. Po e shoh që ka një sipërfaqe shumë të madhe dhe tregojmë sa shtalla janë gjithsej. Na si firmë lëzit po, një, ja? Po. Na këtu i kemi 4 shtalla këtu. Po na ja 3 km, do më në menajuri, kemi dhe ja 400 dele. Do më tha një familjarisht mirëni me këtë... Po na si familja një, na mirëna të... Që sa vite mirëni? Po në botë që 5-30. Po në baba lartë të ukrë, në të ku kemi pas pak, një dini lufta shtë. Po. Mas luftës nga kemi gjithë një kurë e gjallë të upë, dhe më këtë me mitë tonë, në tonë, punën tonë, mas luftës kemi arri dhekë. Okej, okay, atëherë po fillojmë na, edhe... Po, na tash besaj... tregova që kemi procedurat, kjo është tufa parë ka me dalë, kini me po vetë jo në vazhdim, kini me që ndonë tufa parë ka me dalë, tufa dytë ka me dalë, tufa dhe ndonë këtë delet që tu ka me plus, i kemi janë ishin dele mrena, po ta nuk dalin jashtë, po. I kemi mbyllë janë kam pjellërisht, nuk i qesim, do më basë dhidja ta i qesim ka dalë. Po kini me pas të ishkën procedura tash. Hajde, po vazhdojmë. Ashtë e fryer, asë të dukon. Po. Punën besoj që puna nuk ndalët, edhe pse... Ja, puna nuk ndalët. Puna du të punuën. Këtu, dhe mënë, në këtu pën tash ka dalin janë dikurov 400 lire të ka dalin, që ka onë qëta gjimë. Dhe mënë, 200 e dishka kilo në herë që ka tufë. Po. Dhe mënë, këtë tufët janë 1200 kilo të gjimë janë ditë dhe mënë. Edhe ashtë, dhe më thonë krejt bio që e bëni ju vetë apo e blini? Jo, një pjesë e bëjë. Po. Dhe mënë, grunë e bëjë me tukë, jo, një ketë komplet, po janë 80% të gjimë se bëjë vetë. Po. Krunët në thonë ahime, këtë krunë t'i blejë, po dhe kalamboqin misrin e blejë. Po. A dhe i përdhijë. Po. Po grunë kalamboqin dhe krunë me të përdhijinë. Ashtë e shpërjejë edhe pak, këllë s'kejnë të shkarpajtë. Ta shpunën e ta disë, në kujtëm ta shkemi me i me në atjetë që i vdjele një ashtë. Okej. Ta shvazhdojmë të besoj të puna me e mirë, kër i shojmë delet. Kjo pjesa një ardhel dy tufa? Jo, kjo është një tufë, po i qesim dy dyje. Po, okej. Se për me dalë me një derë, është shumë problem, se storohën. Ta është kjo do më 400 dele janë këtu, dalin dy dyje. Ta është ishin e procedurat jo. Ta është dalin në kodrenë këtu. Po të regëm tash se sa hargjohet misre, dhe më thanë, kur dalin shtë në tupa. Që në logaritin, dhe më thanë, po një sezon, bënë sezon në dimit për 4 mund një ditë, hargjohet vetëm për deli dikur 150 tonë të agjit.
Dhe më ndit në shkanë dikur 1200-1300 kg. Isë, gru dhe kime, anë krune, si dhe unë anë. Me një sezonë a gjemë dikur 150 tonë. Vetëm për dele, plus qenjë ato në më në kanë koncentratën e kanë dikur 223 tonë arë dhe për një sezonë. Kinë gjave. Po, sa është të kime për ju? Plus barin a gjemë, barin dikur në e thonë në ka 10.000 dhullë, bëjmë, dhe më në 60 bala dhe 7 bala dhe më në ditë, mrena ditë të sa gjemë. Sa është lodhje dhe më thanë kur do të zisa vetë, asë që shë bashkë në që do të ujtë me bajtë të kanë të kanë? Që, ta është dimet janë procedurat më të rënda, pak, se është bjellëja, është dushimi me në do më në shtë sanë e lypjë në madhe. Kur se verës është pak mali. E dimet ka lodhje, po lodhja në thunë është përblejët. Dhe më në shërblejët se kjo është pasurit. Lodhja në bromi arruë, po është lodhja e mave, se është e pjellat. Para, dhe mon, sezonën e dimve se tunat me 15 janar pjellin e pjellin. Dhe ta është pjellin 800 coka, 8, dhe në 10 ditë dhe kjo është punë. Dhe mon është punë, po është sukses, se është përgjësi e mave. Dhe më mërena ditës, neve ka pas rast ku në kanë pjellë dhe 130 coka, dhe mon, aty ka, bën ka 2, aty du dhe mon, shumë punë, duhet shumë punë, se në mund tash për fatë mirë dalin jashtë. Në mund të gjinë dalin jashtë, është kusë të dimi gjithë sanë mrena, me të gjinë, me barë, me ujë, këtë mrena. Të gjinë a barë ju nuk është zhongë, është e majtë nga kinxave. Në mund kinxi vogël, sa të lejë, dush me majtë, e arë nëna, dush me da sega, po tash u kryjë, që kjo shtala, shiri kjo shtala këtu. Tu komplet ka pas 100 boksa. Domthon metre me metre, domthon 100 dele në kon, këtë kanë kanë ka dy, domthon ai thonë me binat, me katë kinxha. Ati ju dëshmi çik. Ta xhin, barin, majtën, ujin, domthon këtë me ana. Kurse tash për fat mirë kanë dalë ishin edhe tuf tuf, domthon çengjat në rritash, na kemi më vazhdu me shku te tufa pare çengjave fushë. Okay. Domthon procedura dytë ishin edhe ju me ana. Tash ecim shkem te çengjat. Ta kinë gjatë dykur edhe 2 mujnë që kanë, dhe mërë me 15 janar kanë lindë, alo 2 mujnë që kanë. Këtu janë 400 kinë gjatë. Ta është për momentën jemi t'ju qitë e kanë përzinë dhe mërë, koncentratë me erbja që isi, mja përzinë me të shonë dhe mërë. Sa lypin kujdes t'ashtë kinë gjatë prej delev? Po këta kinë gjatë e lypin kujdesin matë veçanë për delev, dhe mërë e lypin një trenë ti matë mirë, lypin me pasë të drithin matë pasë, matë kalorikë, ujnë matë pasë, që ishini ku i ka një ujnë atje. Po. Dhe bërën, dhe mërë gjithë sanë, po kinë gjatë është qëtër trajtim, dhe mërë. Trajtimi pak matë mire ka, kinë gjatë se duhet me pregatit edhe për pazarë, dhe mërë. Se këta, dhe ja tri avë një mujë duhet me shqitë. A po? Po dhe mërë me të parin prill, pensin, dhe me dhejtin, dhe mërë fillajmë shqitin e qinë gjatë vena. Po, dhe më thanë, a ka edhe për proceset mjekësore që vinë, dhe më thanë, proceset, për vaksina? Proceset mjekësore të këta i kemi kry. Po. Dhe mërë, vaksinimi i kinxave bëhet, ku të lindin kinxat, dhe mërë, dhe dy avë mas lindjes kinxave bëhet, dhe mërë, vaksinimi dyre kemi vaksinu, tash nuk ka nevoj për vaksina. Dhe mërë, vaksinimi në kinxave kemi kry ku kanë lind, dhe mërë, dhe mas e gjithë lindin kry procedura vaksinimi. Tash nuk ka vaksinim të kinxat. Edhe asnjëherë nuk i përzini me dele, dhe mërë, këta kanë pjesën e veçantë vetë. Jo. Domthon gjatë kohës kur dhënët janë mrena, janë domthon ishin në këtë gardhën, ky gardh i lirohet dhe flen kinxha dhën domthon mrena krejt. Po. Tash dhënët kanë dalë jashtë natyrë, kinxhat i dajm shkaki për me ngrënë, domthon e kanë për mismana, domthon e kanë rrin veç. Tregom tash se pjesa e punëtorëve, domthon ju merrni veç familjarisht apo keni edhe punëtorë? Jo, na jemi si familje. Zakonisht verës se marrim një punëtor ose dy, domthon me sezona, 3 muaj deri në 4 muaj, kurse dimet i kryjm vet. Domthon si familje na mirë, domthon 4 vëllezërit në mirë nana, plus i kemi adjente ton, domthon komplet familje. S'ka nevojë për punëtor. Jo, a verës ku dalim bieshka atje i marrim me familjen me veti.
Jo verës kini me dalë atje me bonin që zimë, alo ma mirë, ma bukur delë, atje dalim na me familjen më, në marë grunë të eme, vlovje marë grunë e vetë, edhe dalim me familje, kemi stanat atje, kemi domonë kitë me salane, e tona me... Po, du me thanë përveç që juve mashkuj punojnë edhe gratë? Po, gratë, domonë gratë e bëjnë, përpunimin e djathit, se na, për fatë mirë, na bëjmë djathë shumë. Dikur edhe 7.000 kilë në sezon bëjmë. Po, cila ko është e... Po, domo sezona djathet na, domo me 15 maj dalim bishk. 15 maj, domo në funë shtatorit, dykur 5 muaj i bjen bishk. Po, 4 muaj ditë kemi djath. Domo, djath sharit. Po, a shetni tani? Po, e shesim, e kemi na... Po, tash, nuk, e kemi me porësia, domo, nuk kemi në trek, domo, vinë e marë i dëshmi. Me por, kanë dalë tash telefonat, kanë dalë... Po. Me porësia kemi djath shka. Atëherë, qka kena me bo në vazhdimësi? Vazhdimësi tash, procedura e kësaj shtallës u kry. Po. Tash tufa që është jashtë kemi me përcjell për në fush, tufën e dytë kemi me qitë. Do më në njëta po, na ton, na ne, na tufën e dytë kemi, na e thonë, na janë 250 dele me nga 2 kinxha. A po? Ata janë pak më ndryshe, me nga 2 kinxha, nuk jemi, këta janë me nga 1 kinxhë tu. Tu në do më 400 dele, 400 kinxha, kusë na ton, na ne janë 250 dele, 500 kinxha. Do më me nga 2 janë atë. Tash kemi dalë me po procedurë. Po, edhe do më thanë shkon procedura e njëjtë, me ushim, me kri? Tryshqimi pak po. Ndryshon, sa ta janë me nga 2 kinxha, do më po, pak ma tepër, si nga ta gjia, si nga bari janë pak ma tepër, do më thanë, literatë një ma të mire kam. Po, kështë dita fillan prej orës 6? Zakonisht na 6 vinjat e shtala. Do më thanë, vinjat e shtala e pim kaj kafe më nxes, 3 të orë, nëjë gjevek, nëjë thurë, nëjë sanë, 7 dhe 5 me 7 fillojmë punës. Deri ura dhe, do mënë, procedura para ditës kryet prej në 7 dhe në 10. Dhe në 10, 10 e gjysë, mas shumë të një 10. Do mënë, 10 dhe në 10 e kemi një farë pauze, një orë, një orë gjysë. Do mënë, 10 e gjysë një fillon, do mënë, ndërimi pas ditës. Do mënë, fillojmë për pas ditë e mishy për mbramje, në thurë, në prej tash deri, mbramje tash fillojmë tuf tuf, ti që do mënë jashtë e ti shue. Kurse mbramje ku të vinë delat në 5 ora, këtë gradën e shenë, jo e kemë e nga emë natë, kinë gjatë shkëmë e pjetë, jashtë i mbarin e në bylla, në mënë, kjo procedure e delet. Do më thanë, në ora sa për fundan krejtë? Po tash, dita o rritë, do mënë 5 e gjysë në 6. 5 e gjysë mbramje vinë delet këtu, në 6 ora i mbylla të gjësantë të kryet. Tash, na kemi e dalë jashtë, kemi përcjellë tufën anë, kemi qitë tufën tjetër në delet. Tashti, këtë tufën e përcjellim dhe në fush, dhe mon dhe në kulot. Dhe mon dhe në 5-2 ke delë rrinë kulot. A i përcjellë në i kush, a rrinë me ta? Jo, po shkon djali. Po. Po shkon. Dhe mon, gjdo tufë ka, me e thona që banin e vetë. Po. Tash, këtë tufë a ka një që banë dhe në fush, dhe mon, e përcjellim, tash, i mbyllim dyret, përgatitja për tufën e dytë, dhe mon. Mi qitë jashtë. Tash na i pomë, do më thamë pjesën e dytë, tufën e dytë, se që shkën e njëta procedurë, edhe të qinë gjatë atë, po të regam për pjesën e vaksinimit. Qfar vaksina marrin, edhe a ka ndohë, do më thamë, ai problem, a jenë smu, edhe kush kujdesat? Po, të vaksinat në përdorin, do më thamë, 3 vaksina përdorin, do më thamë. Do më thamë, vjeshtë e përdorin, 4 vaksina pak. Vjeshtë e përdorin, në e thona, do më thamë, Gjeponin e Brymos, dhe Gjeponin e Ikërit. Po, tash, du më thanë, të e pas parasysh është një superfaqe shumë e madhe, edhe shtala shumë, hargjime shumë, pa a kini ndimisa prej shtetit? Po, shteti njëve në subvencion, në 25 ere kredit në shtetit, plus komuna në e 5 ere, du më 30 ere kredit në subvencion, du më prej shtetit, prej komunë, prej qeverisë dhe prej komunës i madhe. Po, tash, po fatë mija edhe prej tukave në kemi subvencion. Si jetëve kam 23 hektarë grunë, në tukë është e subvencionu. Dhe më thane se mjaftushme, a duhet halë ma shumë ndihmë e dhonë? Këqyre, për femërët kur nuk është e mjaftushme, dhonë lypat shumë e ma shumë.
se në mërë t'i kanë allot e veta, i kanë dëmonë problem. Dëmonë shtetit duhet me pas, si të thëmë, një trajtim ose një shkushpëri matë madhe ndaj fermerve. Duhet me pas një përkraje matë madhe. Po, du më thënë që sa vite du më mërë një, ka pas një moment kër kemi thënë për dërzome se nuk ka në shlam jaftushëm? Ja, në ku nuk kemi dërzu, ne jemi gucin tonë. Edhe pëse ne kemi pas, alo për shtështi madhë mëjë, problemat ne kemi pas luftën, para luftës. Do mund, neve në ka vra shkavi, do mund, ku kemi shku në Shqipni në natët, në kone luftës, ne kemi lanë 400 dele. Edhe 400 kinte, do mund, 800 copa e kemi lanë mëshirët zotit. Po imi këtuj për luftës astili dele, vetëm gjallë copa dele kemi gjithë. Cili kishme që një mesaj për krejtë rinjin të e pas parasyshërinja, po ikë prej vanit tonë, ama edhe tash këtë pjesën e blektoris pëllojnë pak si anësh, që të e pas parasyshër, është pak para gjikuse. Po që tash rinjia Kosovës i kanë drejtu usynjë ka përëndimi. Me ne se përëndime s'ka, po atje duhet me punu, njëtë është. Unë e këshëm banë, e këshëm banë, ja për të rinjia mështike. Dhe këtu ka, dhe këtu ka jetë, dhe këtu punuot, dhe këtu jetuot. Do mënë, sheh, për 1.200 dele, kjo është pasu një, komplet, do mënë, këtë pare është. Po, për tash rinjia ju, ne kanë ditë në gjybet e s'ka. Ne kemi rinji, këtë puni kemi, do mënë, me fakultete, me shkolla, po janë punë vetë. Nuk ka, nuk e dijone, nuk ka ma mija, do mënë, ma lezet se me të njënë punë tonë. Rinjia ju, unë kam qenë gjybet, unë kam qenë 5 vite në gjybet, edhe kumë lanë gjybet e në kumë banë punë e vetë. Se kumë pa që janë shumë, gjybet janë hiron, ma hiron. Je larkë familjes, je larkë, që të fatë gjojnë, dhe mund, je gjybet qari. Unë për me një me tamë këshën preferu Rinjia me në Kosovë. Edhe mu merë me qëfar dhe punë, nëse të ke fundit nuk të të jo, në Kosovë du marë me qdo punë, po tash Rinjia Kosovë nuk mu marë qdo kush me blektori, dukush me blektori, dukush me punë tjetë, dukush me... Tash kanë dalë fakultetet, kanë dalë, do mënë Kosova, gjithë qka kërkohë në Kosovë, do mënë. Nuk ka doktor, nuk ka infermer, nuk ka punëtor, nuk ka do mënë, gjithë se në kërkohë. Unë e falenderoj shumë. I falenderoj juve për i. Edhe shpresoj që kena marrë edhe të pjesa ljesh kur shkojnë atje. Pa tjetër, pa tjetër. Edhe procesin e djatët. Pa tjetër, pa tjetër, ju presim. Falenderit shumë. Jini të misarën kur të tonë. Falenderit shumë. Atëherë, na shihemi në firma.